Përshëndetje miq. Në ditën e sotme nuk do vi me një recetë gatimi, por do t'ju tregoj mbi lulen e barbarozës që gjen një përdorim të gjerë në kuzhinë. Të shumta kanë qenë pyetjet tuaja, ndaj unë sot në këtë video do mundohem të sjell disa nga detajet e kësaj lule. Nuk jam eksperte e luleje, por këtë lulen e kultivoj dhe e rris shumë të shëndetshme. Kjo është lule e barbarozës. Për këto lule të vogla roz, natyrisht edhe gjethet e saj janë të gjelbra. Nuk kërkon ndonjë shërbim specifik, thjesht pastrohet nga gjethet e thata dhe ujitet. Ujitet tani në verë ujitet 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje, ndërsa në dimër një në 3-4 ditë. Nuk është e vështirë për të kultivuar një lule e barbaroze, thjesht të këpusim një kra nga kjo lule dhe ajo zë me një herë. Për brenda javës ajo duket që ka zënë sepse do gjelbëroj. Unë e përdor shumë në gatim barbarozën, pothuajse në të gjitha reçelrat. E përdor në çaj, këto gjethe që shkëpus në këtë kohë, unë i ruaj dhe mjafton 2-3 gjethe në një brik me çaj dhe ajo aromatizon gjithë çajin. E bën tepër të këndshëm dhe në shurupat e ëmbëlsirave gjen një përdorim të madh. Së fundmi unë e përdor edhe në komposto dhe i bën tepër të mrekullueshme. Si e thash edhe më parë, vetëm ujë dhe pletë të mirë. Ky është humus. Si e shikoni është i zi dhe i shëndetshëm, nuk përdor asnjë kimikat, edhe nëse ndos, po shumë rrallë ndos të zërë në një herë miz, ato mizat e dheut, atër unë e fus në një legen me ujë, aty ngordhin dhe mizat dhe të gjitha larvat e tjera. Nëse do përdorin ple kimik, natyrisht që lulja do ishte më e gjelbër, por nuk do ishte më e shëndetshme për të përdorur në gatimet tona. Këto ishin disa nga detajet e kësaj luleje. Uroj t'ju ke marrë sa do pak në ndihmë, mbas edhe nga videoja do kuptohet se kush është lulja e barbarozës. Kjo ishte edhe videoja e ditës së sotme. Faleminderit që më ndiqni.